Nderuar mirë. Nderuar shkëlqësia juaj, zotë ambasador Jean Hubert Libe, të nderuar deputet, zavendës ministra, qytetar, nxënës gjithë të pranishëm. Mirë se keni ardhur në ceremoninë e inaugurimit të sistemit të ujësjellësit për 10 fshatrat e komunës sonë: Qybrel, Kladërnic, Kopiliqi Epën, Kopiliqi Poshtën, Kostac, Rakinic, Turiqevc, Tushil, Vajnik dhe një pjesë e fshatit Kërnic. Ky projekt është realizuar me financimin e qeverisë zvicrane dhe qeverisë së Kosovës nëpërmjet programit mbështetës për ujësjellës dhe kanalizime në zonat rurale faza e 5. Me këtë rast, në emër të gjithë banorëve të këtyre fshatrave, ju falenderojmë dhe jemi mirënjohës donatorëve për kontributin e dhënë, duke marrë parasysh se uji është burim i jetës dhe atë duhet ta ruajmë dhe ta mirëpërdorim. Gjithashtu, me lejoni që të shprehej një falënderim të veçantë për implementuesin konsorciumin Dorsh CDI, i cili ka bërë një punë të shkëlqyer dhe duhet marrë shembull se si duhen të realizohen projektet e këtilla. Qasjen në ujë të pishëm, të pastër dhe të sigurt e përfitojnë 11.080 banorë të këtyre fshatrave, me rrjet prej 128 kilometrave, me 3 rezervare dhe 1 stacion të pompimit. Vlera e këtij projekti është 1.230.000 euro. Fal bashkëpunimit me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, kemi arritur që të sigurojmë mjetet edhe për kyçjet individuale me vlerë rreth 200.000 euro, që ky sistem të menaxhohet në mënyrë më të mirë të mundshme nga Kompania Rajonale e Ujësjellësit Mitrovica. Se vërtet sot është ditë e lumtur për banorët e Skenderajt, kjo nuk ka dyshim. Dua që me ju të ndaj edhe një lajm të rëndësishëm. Komuna e Skenderajt është përfituese edhe e një projekti të ngjashëm. Në vazhdimsi të programit mbështetës për ujësjellës dhe kanalizime në zonat rurale faza e 6. Program që financohet po ashtu nga qeveria zvicrane dhe qeveria Republikës së Kosovës. Do të ndërtohet edhe një sistem i ri të ujësjellësit ku përfshihen edhe 11 fshatra tjera: Aqareva, Arbrije Poshtme, Blikovc, Laush, Makermal, Marin, Murg, Pollush, Rezall, Tic dhe Izbic. Ku do të kenë qasje në sistem të ujësjellësit edhe 12.424 banorë dhe ka vlerën prej 1.400.000 euro. Projekti është përfunduar dhe gjatë muajve të ardhshëm pritet fillimi i tij. Skenderaj me të vërtet ka nevojë për investime të tilla edhe në për tjera fshatra, për shkak që gjatë shekullit të kaluar në këtë vend nuk është investuar fare dhe pastaj gjatë luftës është vendi që është dëmtuar më së shumti. Prandaj, nevojiten ende investime për të zënë hapin e komunave tjera. Një falënderim i veçantë për këtë projekt shkon për shtetin dhe popullin zvicran, që ka përkrahur financiarisht një projekt kaq të nevojshëm dhe të rëndësishëm për qytetarët e Skenderajt, përkatësisht këtyre fshatrave. Po ashtu, falenderoj të gjithë aktorët e nivelit qendror, Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, që është duke kryer kyçet individuale dhe të gjithë ata që kontribuan në këtë projekt. Faleminderit shumë.
Inaugurohet. E presom krye parlamentarin e Republikës Kosovës, zotrin Kadri Veseli, i cili është afër këtu. Mirë se na erdhe krye parlamentar zotri Kadri Veseli. Tani pa humbur kohë ftoj ambasadorin e Zvicrës, shkencësinë e tij, zotrin Jean Hubert Lybe, që ta marrë fjalën e tij. Good morning, everybody. Mirëmëngjesi të gjithë. I would like to thank you for this very warm welcome here. Ju falenderoj të gjithëve për këtë mikpritje kaq të mirë. I would like to thank for the patience of the children here who waited to start the ceremony. Dua t'i falenderoj posaçërisht fëmijët për durimin e tyre për fillimin e kësaj ceremonie. And I'm very happy to be here with you in a very special day. Dhe jam shumë I lumtur të jem me ju në këtë ditë shumë të veçantë. It is a special day because last week it was World Water Day. Është ditë e veçantë për shkak se javën e kaluar ka qenë manifestimi I ditës botërore të ujit. It's also a special day because 20 years ago you started here to fight for independence of the country. Për shkak se ditë e veçantë se para 20 viteve keni filluar luftën për pavarësinë e vendit. And I want I would like to salute the courage of the people who stand up in order to free Kosovo. Dhe dua t'i përgëzoj njerëzit për kurajën e tyre të fillojnë për lirinë e Kosovës luftën. Let's come back to water. Le t'i kthehemi ujit. We are very happy as Swiss citizens to bring you water here. Water is life. Ne si qytetarë të Zvicrës jemi shumë të lumtur të sjellim ujin këtu tek ju. Uji është jetë. And Switzerland is very proud to have been able, starting in 1999, Qeveria e Zvicrës është shumë e lumtur që kemi filluar që nga viti 99 to cover rural areas all over the country. Almost 90% of the municipalities get now clear water. Që prej vitit 99 deri me tani të kemi mbulueshmëri në të gjitha komunat e Kosovës gati 90%. This is of course a common work from Switzerland with a joint venture of Dorsch and CDI. Kjo po ashtu është punë e përbashkët e qeverisë zvicrane me partnerin implementues Dorsch CDI. Our program works closely with the regional water company Mitrovica.
Projekti ynë ka bashkëpunuar me kompani rajonale të ujësjellësit Mitrovica and I would like to thank the director for the work he did here. dhe dua ta falenderoj drejtorin për punën që ka bërë këtu. So Switzerland has been a close partner on water sector over 20 years. Dhe më thonë, qeveria e Zvicrës ka qenë partner në sektorin e ujrave për 20 vite. And we are very happy to see the progress and the success we did together here. Dhe jemi shumë shohim progresin dhe suksesin e arritur deri më tani këtu. But let me also see a bit the challenges we are facing for the next years. Mirë po më lejoni ti përmend disa sfida të cilat na presin viteve të ardhshme. Switzerland is not only supporting you in water sector, but we are supporting Kosovo in order to fix the people here. Qeveria e Zvicrës nuk e përkrah vetëm sektorin e ujrave në Kosovë, mirë po edhe sektore tjera. All our efforts are going in the direction to give jobs to the people here. Krejt puna që bëjmë është që t'i ofrojmë punësim njerëzve këtu. And this can be done through a lot of important actions. Edhe kjo mund të bëhet me shumë veprime të tjera. It is not normal that in a country people have to leave their country to earn their life. Nuk është normale që njerëzit ta lëshojnë vendin e vet për me fitu, për me jetu jetën. I tell it very easily because it was a sort of Switzerland. In Switzerland, until the Second World War, people had to emigrate in order to earn their life. E them këtë për shkak se kanë qenë ngjajshëm pas luftës së dytë botërore në Zvicër, ku njerëzit është desh ta lëshojnë vendin e tyre për të jetuar, për të punuar. We managed to develop a wealthy country with rule of law. Ne kemi menaxhuar ta formojmë një shtet ku sundon ligji. We are very happy to see here the Minister of Justice. Edhe shumë vjen mirë që ministrin e drejtësisë e kemi këtu. It's about health. Është çështja e shëndetësisë. It's about education, and we are here in a very nice school. Është lidhur me edukimin, edhe këtu jemi pranë një shkolle. It is not normal that Switzerland is financing water here. Nuk është normale që qeveria e Zvicrës të financojë ujësjellës këtu. It's not normal because we know, Minister of Finance, you, President of Parliament, we know that the money is here in the country. Sepse e dim se ekzistojnë të hollat edhe në këtë vend. We know that the project is the value of this project is 2.5% of the budget for veterans. E dim se vlera e këtij projekti është parapërsisht 2.5% e vlerës për veteranët e luftës që është vënë. As we salute the real veterans, the guys who fight it to free this country. Për veteranët e vërtetë të cilët kanë luftuar për lirinë e këtij vendi. We are not happy to see people getting this status without any right. Nuk jemi të lumtur të shohim nëse njerëzit marrin këtë status pa ndonjë të drejtë. With the money saved on the wrong faked veterans, you can build so many installations everywhere in the country. Do të thonë se të hollat ruhen për të financuar veteranët e rrejshëm, do të ndërtojmë shumë më shumë sisteme të ujësjellësit. It's very strange to see in this country 3 times more civil servants than in the neighboring countries. Është shumë pikëlluese të shohim në këtë vend ku ka më tepër shërbys civil 3 herë më tepër se në vendet në rajon. Efforts have been done in order to rationalize and improve administration, but there is a lot of things to do still. Mjaft është bërë për të përmirësuar administratën publike, mirë po ende duhet bërë në këtë drejtim. Voilà. So these are the challenges you are facing with our support, but there is really something to be done there. Këto janë sfidat të cilat ju përballeni me përkrahjen tonë, mirë po janë ato që duhet të përballeni me tutje në të ardhmen. Mr. Mayor, you told everything what has to be done to be said on this project. I nderuari kryetar, ju e thatë krejt çka duhet thënë për këtë projekt. So I can only thank you for the support here, to thank you, Mr. President of Parliament,
Dua të falenderoj prandaj juve për gjitha përkrajen edhe kryetarin e Parlamentit të Kosovës. To thank you, Minister of Finance and Minister of Justice. Ministrin e Financave, Ministrin e Drejtësisë. You members of Parliament. Të gjithë anëtarët e Parlamentit. In the very difficult task you are to realize. Keni një detyrë shumë të vështirë për të realizuar. And in the name of the Swiss taxpayer. Dhe në emër të taksapaguesve zvicran. I would like to thank you for the thanks you address them. Dua t'ju falenderoj për falenderimet që e adresuat në emër të tyre. And I can tell to my government that the money, the good, valuable money invested here was very well invested. Dhe dua t'ju përcjell atyre që një vlerë shumë e madhe e të hollave ka shkuar në vend të duar. Thank you very much. Faleminderit shumë. We'll try to come down without falling down. Po tentoj me zbrit poshtë pa u rrëzuar. Faleminderit. Faleminderit ambasador për fjalën e juaj, po ashtu faleminderit për përkrahjen që na jep shteti zvicran neve shtetit Kosovës. Të nderuar të pranishëm, tani me lejoni që për një fjalë rasti të aftoj kryetarin e Parlamentit të Republikës Kosovës, zotrin Kadri Veseli. Mirdita o përshëndes gjithve, lejoni që në emrin tim në emrin tuaj i përshëndes këta dashën fëmijë, këta janë kuptimi, këta janë dashnia, këta janë frymëzimi i shtetit tonë e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë, duone shtetin e juaj, duone identitetin e juaj, për vetë faktin se jeni një region i cili keni jep shumë, vetë fakti se kjo shkolla mban emrin e herojit kombit Abedin Rexha, në cilësinë e tij ka dhe shumë heroj e dëshmor, po ka dhe luftëtar të lirisë, cilët edhe sot këtu janë prezent mesin tonë. Dëshiroj t'i përshëndes kryetarin e komunës, zotrin Bekim Jashari, zëvendës kryetarin, deputetin Bekim Haxhiu, gjithë kolegët cilët janë këtu, ne kemi ardhur bashku edhe me Ministrin e Financave dhe Ministrin e Drejtësisë për të qenë pjesë e këtij evenimenti që ka shumë rëndësi. Kjo është projekt i jashtëzakonshëm për qytetarët e komunës Drenicës. Kjo është projekt i jashtëzakonshëm për gjithë Republikën e Kosovës, për e shoh njërin nga meqtë e mi, atje po vënë me dorë përshëndet e ambasadorin, po për ambasadorin i kam ja 2-3 fjalë cila dëshiroj t'i them pastaj edhe mi përshëndet drejt për drejti për ambasadorin, për vetë faktin se përmes këtyre projekteve po e përmirësojmë kushtet e jetesës, cilësinë e jetesës për fëmijët tanë që janë këta në rend parë, pastaj për gjithë banorët e kësaj zone. Nuk është vetëm ky projekt. Disa vite më parë ne kemi filluar një bazen të ujit pishëm në Klin. Pastaj po ashtu e mora vesh nga kryetari i komunës tani dhe zëvendës kryetari se do ta kemi një projekt edhe për fshatrat, disa fshatra të tjera cilat janë shumë e rëndësi. Po në komunën e Skenderajt. Unë ambasador i shtetit Zvicran, Konfederatës Zvicrane, dëshiroj t'ju falenderoj ju përmes jush qeverinë e shtetit juaj, mik, i cili ka qenë në ndihmë të shumë qytetarëve të Republikës Kosovës në momentet kur kanë qenë më të rënda, përfshirë edhe timen edhe të presidentit të Republikës Kosovës Hashim Thaçit. Ju falenderojmë për përkrajen, cilin jeni duke dhënë ju çdo ditë për Republikën e Kosovës, përmes shtetit juaj dhe donatorëve shtetit juaj, po edhe shtetit gjerman, japonez, përmirësimi i furnizimit me ujë të pishëm ka ndodhur në shumicën e Republikës Kosovës. Vetë fakti që ju e përmendet se tani më kemi një përfshirje pothuajse në masën 90% përfshirje me ujë të pijes për qytetarët e vendit tonë, është një sukses për cilën ne si institucionet e Republikës Kosovës ndihemi krenar, po t'jeni të vetëdijshëm se pa përkrajen e juaj drejt për drejt, nuk do ndodhte ndoshta ky investim kaq i madh, për vetë faktin se ka qenë sensibilizim, po edhe inkurajim i investimeve të Republikës Kosovës, pikërisht këtë drejtim i cili ka shumë rëndësi për kualitetin e jetës në vendin tonë. Këtë ku sot do të bëhet përurimi i këtij investimi i cili është shumë i madh, nderuar ambasador,
ka pas luftëtarë cilët kanë qenë vetëm luftëtarë të vërtetë, ushtrishtërimtarë të Kosovës, ka heroj, ka shumë heroj kjo zonë, po ka edhe njerëz cilët japin kontributet dhe sot paqës. Ky vend ka ditë jep luftëtar, po edhe politikan shumë të mëj. Sot e kemi edhe presidentin e Republikës Kosovës, zotrin Hashim Thaçi, pikërisht nga ky region. Fikzojmë këto projekte bashkarisht, do të punojmë edhe ma shumë se kemi përgjegjësi për vendin tonë, kemi përgjegjësi për qytetarët e vendin tonë, e ma shumë të kemi përgjegjësi për këta fëmijët tanë që t'ju kryojmë perspektivë, që t'ju kryojmë të ardhmen, mos të largohen nga shteti jonë i pavarur dhe sovran për cilin kemi dhënë shumë. Edhe njerë të gëzoni qytetarët komunës Skenderajt, Drenicës, këtë pjesë të ujë të pishëm, do të ketë edhe projekte tjera ju zotohem, çdo projekt i cili do të jetë i kërkuar nga kryetari i komunës Bekimi Ashari, cilin e falenderoj për qeverisjen e shkëlqyer që është duke e bërë në komunën e Skenderajt, do të jetë i përkrahur nga institucionet qendrore. Kemi obligim ndaj jush, e keni ndihmuar, e keni ndërtuar, e keni zhvilluar shtetin tonë të pavarur sovran Republikën e Kosovës, dhe institucionet e vendit tonë do të jenë përkrah jush aty ku është e mundshme, ku është e nevojshme dhe e domosdoshme. Faleminderit, urime të gjithëve. Faleminderit kryetar Veseli për fjalën tuaj. Tani në emër të Qeverisë të Republikës Kosovës, fjalën e ka Ministri i Financave zotri Bedri Hamza. I nderuari kryetari i komunës Skenderajt zoti Ashari, i nderuari kryetari i Kuvendit të Kosovës zoti Veseli, i nderuari ambasador, i nderuari ministër, i nderuari deputet zoti Agjiu, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, shumë të dashur bashkëvendas. Sigurisht se është gjithmonë kënaqësi kur jemi pjesë e perurimeve të objekteve të tilla kaq të rëndësishëm siç është ky projekt që mundson furnizimin me ujë të një pjese të madhe të kësaj treve. Dua të falenderoj shtetin zvicran, dua të falenderoj ambasadorin dhe mbi të gjitha dua të falenderoj taksapagues zvicran që me taksat e tyre edhe në këtë projekt, po edhe shumë projekte tjera gjithandej Kosovës kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë në përmirësimin e mirëqenies dhe jetës së qytetarëve të Kosovës. Sigurisht se Kosova ka dhe sfida, sigurisht se ka shumë hapësirë për përmirësim, mirë po të ju referu të dhonave, statistikave, fakteve. Edhe arritjet cilat i ka shënuar shteti i Kosovës për 10 vjet janë arritjet që duhet me shmu. Ky vend, ky region, kjo komunë, këta njerëz kanë meritu dhe meritohet shumë përkraje. Mirë po, është e vërtet që edhe institucionet e Kosovës kanë bo përpjekje dhe ka rezultate konkrete cilat kanë kontribuar në përmirësimin e jetës së qytetarëve të këtij vendi. Sot, edhe këtu ku jemi, kjo shkollë është rezultat i punës të institucioneve të Kosovës. Është ujësjellësi, janë shumë rrugë, janë shumë projekte cilat e kanë ndrue pamjen edhe të këtij vendi, edhe gjithandej Drenicës, po edhe gjithandej Kosovës. Sigurisht se si ministër i financave do të jem shumë i kujdesshëm që projektet cilat kanë prioritet gjithmonë do të kenë përkrahje e do të kenë vend në buxhetin e Kosovës. Unë ju uroj për projektin, ju siguroj se me përkrahjen e kryetarit Veseli, me punën e shkëlqyeshme zotit Jashari dhe gjitha institucioneve, populli i Drenicës, qytetarët e Drenicës do të kenë edhe projekte tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit zotri Hamza për fjalën tuaj. Të nderuar pranishëm, kryetari i komunës zotri Bekimi Ashari do t'i ndajë disa dhurata simbolike. Kryetar ndoshta do shumë. Ftoj shkëlqësinë e tij ambasadorin Zezhan Hyber Lybe që ta marrë një dhuratë simbolike
është harta e komunës së Skenderajt, po ashtu një pikturë e pikturuar enkas për këtë ditë, ku paraqitet qyteti i Skenderajt, që është simbol falëndërues ndaj shtetit zvisëran. Urime. Ftoj përfaqësuesin nga zyra zvistrane për bashkëpunim në Kosovë ta marrë mirënjohjen dhe 2 dhurata simbolike. Është harta e komunës dhe një pikturë e qytetit Skenderajt. Okej, vetëm Vesh mirënjohja, po. Pa është edhe ministrës planifikimit. Ftoj Alen Bruen, udhëheqës i programit mbështetës për ujësjellës dhe kanalizim në zonën rurale, faza 4, është një dhuratë simbolike okarina, instrument i lash muzikor i gjendur në komunën tonë. Zotri Alen do ta pranoj edhe dhuratën për Zotri Astrit Vokshin dhe Lavdim Osmanaj. Astrit Vokshin edhe Lavdim Osmanaj. Do me thonë këto dhurata shkuan për implementuesit e projektit. Faleminderit kryetar. Tani kemi arritur në ceremoninë kryesore të këtij tubimi, ftoj kryetarin Bekim Jashari, ambasadorin zviceran Jean Hubel Lubej, kryeparlamentarin Kadri Veseli dhe ministrin e financa Bedri Hamza që ta bëjnë prerjen e shiritit, ndërsa zëvendësministra, deputet dhe gjithë këtu shkojnë pas tyre që ju bashkangjitim kësaj feste. Faleminderit shumë për pjesëmarrje.